Besa, për të risa, vazhdasht t'jesh endë në studio. Ne kemi kolegun tonë në Strug, në cilin kësha dasht vetëm pak minuta shkur t'lidhëm, dhe t'kuptojmë qka ka atje në Strug, pse ju ndështë ta shuem që ka atje shkat mirë dhe shuem në një natë. Na i kam Genti në lidhje. Genti? Po, po të gjëjtë Blerona, përshëndetje! Përshëndetje! Apo të gjëjmi? Po të dëgjoj, po shoh edhe që ke një mysafir. Si je? Mirë, jam, faleminderit. Apo më shet që është po dukna ajo? Po. Okej, faleminderit. Blerona, mos të zgjat. Po. Ja, vetë pas vaç jo. Blerona, mos të zgjat shumë. Kam një përshëndetje për ty nga ky djalë që kam afër. Është Bari Belica. Edhe babi na ka pas gitarës shumë të njohur faktikisht dhe do me të përshëndet me një këngë shumë të bukur. Hajde, thuj, veç thuja këngës. Ja, ka përgjithë vetë. Të këllë me këngë, La Bambën? Po, cilë të dush? Para para La Bamba, para para La Bamba, se necesita una poca de gracia, una poca de gracia por mi paría y arriba y arriba. E bukur ishte. Blerona, të pëlqeu? Faleminderit, po shumë, shumë faleminderit. Blerona, dëgjojemi? Po, unë po dëgjoj këtë. Okej, Blerona, tash kam realizu një intervistë të shkurtën. Shumë shkurtën. Kam një intervistë të shkurtër me Barion dhe këthejme përsëri me juve. Okej, unë jam me misafirën ti me Besën, Besa Gashin e kam sonë të këtu. Kështu që po ju dëgjojmë, po përsëllim intervistën, po le të jetë të shkurtë. E përshëndes shumë Besën. Pa tjetër, pa tjetër. Okej, dhemi me qenë shkurt. Fillim e që në rego kështot, performon në muzikën faktikisht flamenco. Flamenco është dhjet njëhet si muzika më e rënd me gitarë akustike. Si arin? Po, faktikisht, unë për erë të paru njoftova me këtë muzikë me anë të babit, pasi aje kështë e mera që i vogël faktisht dhe e fili karjerën me këtë stil. Për fat të keq nuk është shumë e njoktur në përviset tona, mi po të shpresojmë që një ko të shkur të ndryshojmë atë. Po, pa tjetër. Më thua e kështot, ke band? Jo, dhe qëllimi im, unë fillova të mirem aktivisht me muzikë ka një 1 vjetë, që që jam në hapat e para të karierës, mi po bandi ka qënë dhe është mice ime kryesore, mi po të shpresojmë se si do të shkoha jo. Po, se muzika latina? Si shtash, u rrita me tingujt latin të babit si i vogël. Edhe pse si i vogël nuk isha fare interesim për muzik, përpo që nga mosha 15 vjeqare e kapa kitarën për të parë, më erdi e lekt, faktikisht dhe u dashurova me kitarën dhe në mënyrë të pavet të dishme ato tinguj mu futën në kokë dhe tani në mënyrë artisti duat i shprejh. Po, sa është të rëndë mu performu kja? Kjulloj muzikë, faktikisht. Po, përgjigja më e mirë që mund të apërat, vetëm duhet të aprovosh vetë. Nuk ka si. Me të vërtetë shumë e vështirë. Sa është aktuale në përvendet tona? Në përvendet tona, për fat të keq, nuk është. Nuk është aktuale. Nuk e di pse, nuk ka promovim të mjaftushëm të kësaj muzike. Mi po si që të është, të shpresojmë së shpejti të jem una i cili dhe promovohet. Pa tjetër, pa tjetër. Dhe kështë të rekom, pasi që kemi shumë pak minuta në emisionin 21 grad, thjesht dështë të me fillu me muzik dhe me mbaru me muzik, më trego, cili është këngëtari të i preferum, cili është bendi të i preferum? Këngëtari i preferur është babaj, Nas Belica. Kam një simpatit, ishte një shaka, kam një simpatit të madhe në Alban Skenderajt. Për bend, definitivisht janë Gypsy Kingset. Gypsy Kingset këtu, dhe gitaristi më i mirë në botë, Paco de Lucia. Okej, edhe për fund me cilën kanë kemi përshëndet pra Bleronën dhe Besën të cilën ndodhe në studion e Radio Televizionit 21. Si, më falë? Me cilën kanë për në fund të ti përshëndesim Bleronën dhe Besën të cilën ndodhe për momente në Radio Televizionit 21 apo në emisionit 21 grad? Këngën e Tom Jones i Delilah. Shkojmë! Shkojmë!
I saw the light on a night that I passed by her window. I saw the flickering shadows of love on her blind. She was my woman. As she deceived me, I watched and went out of my mind. My, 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 Delilah. Why, Delilah? I could see that girl was no good for me, but I was lost like a slave that no man could free. Bukur shumë, faleminderit shumë. Shumë faleminderit që ishte pjesë e emisionit 21 gradë. Faleminderit juve shumë. Po. Nuk e di apo të dëgjojmë me Bleron dhe Besën? Po, Gente, faleminderit shumë. Ora nuk po të dëgjoj, nuk po të dëgjoj. Asgjë për pagjesa se po, po të dëgjojmë. Pak muzikë latine, pak muzikë latine shpresoj që ja argëtoj. Po, nëse po, me vallëzuan e Besa me këto ritme të latine. Ok, Blerona, atër, ke ishte intervista ime me Bario dhe shihemi në nesër. Nesër, kime u hedhë në lëmë. Premtëm. Pa tjetër. Po të premtoj. Fala, faleminderit shumë. Tong, tong. Ok, ishe me Gentin, kolegun tonë televizionin së një Macedoni, ku çdo nat na sjell në një mesazh tjetër nga Struga, ku bisedë me sipër e Gentin gjatë ditës sot, më tregoj që nga nesër pritet që shtohet edhe më shumë numri i turistëve atje, kështu që do të ketë edhe më shumë gjallëri prej ditës së nesër.